Njëra ndër figurat qendrore të luftës për lirinë në Luginën e Preshevës, padyshim është Ridvan Qazimi, i njohur me nofkën Komandant Leshi. Ai u lind më 4 prill 1964 në Tërnoc të Madh të Bujanocit. Shkollimin fillor e mbaroi në vendlindje kurse atë të mesëm në Bujanoc. Ishte student i Fakultetit të Makinerisë të Universitetit të Prishtinës. Si i ri, u angazhua në aktivitetet kulturore, humanitare, politike e ushtarake që ishin me interes kombëtar. Pas shpërthimit të konfliktit armatosur në Kosovë, Ridvani me bashkëvendasit e tij nga Lugina e Preshevës gjeti mënyra për të mbështetur moralisht e materialisht ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe popullatën civile. Pas shkallëzimit të dhunës e terrorit shtetëror sërb mbi shqiptarët në Luginën e Preshevës, Ridvan Qazimi nuk mundi të qëndroj indiferent, por pa kurfar hezitimi ju bashkangjit radhëve të ushtrisë së çlirimtare për Preshev, Medvegje, Bujanoc. Kështu, ai u emrua komandanti brigadës 112, që mbante emrat e dy dëshmorve, Sherif Jonuzi e Enver Bajrami. Prej 26 janari të vitit 2000, kur në Dobrasin, u QPMB-ja doli edhe publikisht, edhe Ridvan Qazimi u angazhua drejt për drejt në organizimin e rezistencës armatosur kundër forcave ushtarake e policore sërbe nga Breznica e deri në Tërnoc e Bujanoc. Të i fajndëru ushtarakve, luftarve, se ushtarak nuk janë luftar, janë që ditën të amajnë këtë ditë edhe këtë disiplinë edhe këtë rajko për para këti kësaj mase, kësaj po këti po këtë. Kështë që një premtoj edhe për tonën të se atë rrugë që kemi vazhdu edhe kemi pru dhe këtëne dim të jarru në vlerët edhe më të që, po sigurisht me ndimën e ju. Zbashku dhe të jesëm këtë proces në parë. Thank you.
mbrojnë prapasaj me kombulje, do të mbrojnë në gjdo pikpamje interesin ton personal komtar. Do të mbrojmë shtëpinën ton të ekimi të mbrojtë me kometa në tërkomtare. Këtë e kanë të kuptoshëm edhe bashkësia në tërkomtare. E kemi të legjitimum. Shtu që, kërkojmë qëtësi, kërkojmë të gjitha ato që i kemë marë për parasive edhe për para vetit i respektojmë, do të i respektojmë së bashku me neve, së bashku me këforit. Të gjitha ato shka i kanë kërkuar, jo të plëcëshme në interesin ton edhe në interesin e paqës edhe në interesin e të gjithë popujve këtë që jetojnë. Se Ridvan Qazimi ishte për herë iniciator dhe bartës i shumë veprimtarive me rëndësi kombëtare, dëshmon edhe vendimi i tij si komandant i brigadës 112 të UÇPMB-s që më 31 dhjetor të vitit 2000 në natën e vitit të ri në mënyrë solemne para mijëra qytetarëve në Tërnoc të Madh të ngritet flamuri kombëtar. Sakrifica, puna e panollur, e luftare, heroik, ushtrinë shlirimtare Preshev, Medvegjë dhe Poenoc, si dhe puna e panollshme subjekteve politike në këtë vend, bëri që sot në mënirë solemne të valoj simbolin kombëtar. Ridvani e ndite vetën shumë mirë, të gjithë fshatarët e Tërnocit ishin rrëth flamurit. Komandant Leshi kishte autoritet në mesin e qytetarëve të Tërnocit dhe më gjërë, prandaj edhe iniciativet e ti për aksionet të ndryshme vullnetare me interes të tyre hasnin në mbështetjet pa rezervë të qytetarëve dhe kësaj treve. Ai me ushtarët e ti përher ishte pran popullit, duke ndihmuar përfundimin e rrugve, urave dhe taksioneve të tjera. Njëri ndërtoi ishte edhe mermetimi i rrugës Tërnoc-Breznic dhe ngritja e urës së re afër Tërnocit për të lidhë këtë trev me Kosovën. Mirë se keni ardhur në këtë ditë festive, në këtë ditë të shenjtë të madhe për këtë vend tonë të lirë. Urën që e keni ba edhe që e keni ndërtuar me forcën e juaj edhe me emrin që e keni bën bashkimi me të gjithë gëzuar ju kohë. Në vijim të ndjekim disa fragmente nga biseda që e zhvillua Menkas për radiotelevizionin e Kosovës në Tërnoc të Madh më 20 janar të vitit 2001. Ishte vërtet kjo se në do proson lindi ushtria shqiptare Preshev, Medvegjë dhe Poenoc me një ushtri ndoshta pak të vogël, por të pa sinqeritetin populli edhe djemët të cilët dhe mbështetjen për këtë ushtri, aja pikrisht fillet të shtrijet në vend Breznic, në Qar. Pas kësaj, dhe më thonë, me një rezistenc të menshme, të butë dhe të mirë, për të mbrojt këtë popullat, për të mbrojt prabën e shtëpis, por ushtria jonë është e gatshme të mbulon të gjitha këto si përpake, të mbron vetë këtë popullat,
me një dignitet të lartë, me një sinceritet dhe të organizumë shumë të mirë. Pa garancionë ndërkombëtare nuk shonë ndër një zje dhe problemit, edhe nuk i besëm të jemi. Ne jemi të gatshëm të dhe popërsërit i prapë, ne jemi të gatshëm të zhvillojmë procese politike dhe negociata, të zhvillojmë edhe me grupet, ndryshme të pëllon edhe sërbe, pa dhe palestrejet ndërkombëtare, e që ne jemi të gatshëm, por këtë duhet të ketë edhe të shmërinë edhe vetë palestrejet. Nuk mund të harrohet edhe roli i komandant Leshit në shënimin e përvjetorit e parë të daljes publike të UÇPMB-s në Dobrasim. Zotri komandant, ushtarët dhe ushtarakët janë të kaqëm për manifestimin e përvjetorit të ushtrisë shënimtare Preshev me drejnjë dhe bëjdojt. Raporton, komandant Leshi! Për kërgjitjen e Ftamurit, në qendër, dërë! Ridvan Qazimi kishte energji të pashtershme dhe vazhdimisht ishte i gatshëm për sakrificë deri në flim vetëm që të kontribuojë në realizimin e aspiratave të popullit shqiptar për liri. Komandanti i brigadës 118 Sherif Janusi Enver Barami, që një herë është edhe kryetari i grupit për negociata, zotriu Ridvan Qazimi. Komandant Leshi. Gjaku i të shmorëve nga i obligon, të gjithë i obligon edhe i intelektualët, e trevës tonë dhe mbarë potën shqiptare që të kontribojnë me diturit e tëre në procesin e negociatve për të dalën vitin darë. A ishte për herë në mesin e popullit e sidomos të rinis, shumë komunikativ, i afërt dhe i dashur për të gjithë. Merë të pjesë pangurim në tubimet të ndryshme qytetarve të Tërnocit e të Rrëthinës. Abushi do të zgjas perja ditë si mbas të varove tona dhe më thonë të qetë 9.20. Nëse kjarë Arbushim respektohet, asë qështë si tu të respektohet. Ne kemë respektohet dhe të respektojmë pala shqiptare, se edhe në kalumën që kemë respektohet dhe të respektojmë. Por nëse imi të sëtmuar, dhe nëse imi të ngucën, dhe më thonë të ndryshojnë ato pozicionat e veta, ne imi aty që do të ndryshojnë të shtateve pozicionat për tonë atë si kështë. Si antar i shtabit përgjithshëm të UÇPMB-s, Ridvan Qazimi luajti rol të rëndësishëm në organizimin e frontit luftarak dhe të atij politik në Luginë, por për herë ishte kooperativ me faktorët ndërkombëtar. Ridvan Qazimi ishte udhëheqës i delegacionit të shqiptarëve të Luginës së Preshevës në negociatat me palën sërbe me ndërmjetësim të faktorëve ndërkombëtar. Po, ata para 2 vjet. Po, bashazoti atë bën vulte. Sa rritën?
Sekret. Vull delegasyonu yapan çatı. Ha? Vull delegasyonu yapan çatı. Allah bir sürü yarabbar yalayım. Allah inşallah. Şkaka mendum çoviç ile bu açar sonra. Ama be çiğneti ne demek? Çakan çapı o. Çoşlu şaka mı nutoviç? Beğenmem o arada. Ha. Kapağım. Ay. Taşı o be. Ya be, sana ne boy böyle? Dün hep yaptan da şükürüm. Yaptan da şükürüm. Po gjat këtij takimi në fillim domethënë pas arritëm me kohë, sipërqysh kishte caktuar me ora 3 të jemi në Merdare. Ne jemi ishim domethënë në Merdare ora 3, pasi që edhe pala serbe nuk kishte me kohë caktuar, u vënë diku në 3 orë. Ne fillim patëm një takim me zotri generalin Kabizhozo, patëm një takim të mërfillët, shqetum disa kërkesat e tona të cilët mund janë për të zgjidhur çështjen e Luginës së Preshevës me mjete politike dhe diplomatike. Kabizhozo i kuptoi disa vërejtjet e tona të cilët i kishim për palën serbe, kështu që ishte një takim vërtet i mërfillt me zotin Kabizhozo. Pastaj vazhduan të presim domethënë palën serbe, pasi që ajo u banu me diku një 3 orë. Nuk do këtë të akohat pikrisht me komandant Leshin, po dhe e më në fond të varet. Dikon nga rrëth orës 7, pale sërbe u lejmëhu, të në fillum negociatet në mjetë pale sërbe dhe shqiptare, po me në njërëmecimin e faktorit ndërkomtar pikrisht e vëheqer nga i dërgori speciali i NATO-s, Peter Fejt. Soldiers, okay. Is it possible we can take all these people here
and move them back that way, this would be the very first position. Zati komandant, është arritur në marrëveshje konkrete takimin e sot? Pra, nuk ka pas dhe një rezultat dhe një marrëveshje që është arritur, por bisedu për gjitha situatën, për edhe është me dvegje, por ju dha rëndësi edhe kësaj formimit të policisë, dhe më thonë multietnike, e cilë do tjetë e garantume edhe garantume po edhe mbikyrën prej ndërkomtarve. You can be sure that even once I will be away from here. Jam sigur që edhe atëherë kur të jam larg këtij vendi. So these are two English ones, right? English, huh? Okay. Okay, ship. One more. I can use this one. Yeah. Edhe një ship të cilën do ta marrim për vetë. You should keep it. It's history. Kjo nuk është dënjë humbje, po kemi mjaft punë për të realizuar qëllimet e tona për mbijetesa, për jetesën tonë në Luginën e Preshevës. Kështu që të gjithë ato do t'i kërkojmë në tavolin, edhe integrimin tonë shoqëror dhe civil, gjithë ato do t'i kërkojmë aty ku duhet të kërkohet dhe me bashkësinë ndërkombëtare do t'i arrijmë të gjitha këto. Nëse dëshirojnë, kështu ne jemi të gatshëm, por nëse se nuk mund të manipulojnë më me fatin tonë edhe në këtë mënyrë. Në kujtesën e bashkëluftetarëve do të mbetet të përherë vizita e komandant Leshit në pozicionet e UÇPMB-s te Guart e Buajve afër Tërnocit më 20 maj 2001, ku edhe përmes këngës shpreh gatishmërinë për të sakrifikuar jetën për lirinë plotë të Tërnocit dhe të vendbanimeve të tjera shqiptare. Pikrisht në kohën kur priteshin efektet e parë të marrëveshjes për demilitarizimin e Luginës së Preshevës dhe zgjidhjen paqësorë të problemit të saj, njëri ndër nënshkruesit të kësaj marrëveshje, Ridvan Qazimi, komandant Leshi, u vra nga forcat serbe më 24 maj të vitit 2001. Dhe erdhëm në këtë vend, më kujtohet mund këtë vend ku jam unë, e pjeta komandantin mos i ka dërpit me veti, kontrolloi tha jo nuk i kam, në atë moment është gjuajtur nga ajo pjesë e cila vrehet. Nga jo maje me një snajpere si duket me shërdua se pasi që pak është dëgjuar, është qëlluar me një plumë, kurse plumat tjetër janë të kanë qëlluar makinën, dhe më thonë me një fjalë të krismet ka qenë mjaftë mdhaja,
dhe këtu vërtetoj dhe jam i bindun se komandant Leshi është vrar nga forcat serbe, jo nga të thashe thanat të cilat folen dhe fliten edhe sot në opinion. Lajmi për rënjën e komandant Leshit jehoj dhëmshëm kudo, jo vetëm në luginën e Preshevës. E kom përitu shumë rëndë, por vrasja e komandant Leshit nuk është bërë asështë. Qoviqi e ka pregaditat edhe ka ditë kur ta bëjnë momentin më të duhur për ta, se me vrasjën e komandant Leshit përfundu në negociatet edhe sot da ditë asë njerë nuk kanë vazhduhe. Ju më qenë të gjallë, ju jemë bujenos, mu më thënë se ka të shka ka ndodhë dhe shka me Ridvanin, sukur se i plagosëm është. Kër këm hi unë në katon në fshatës, të shkova atje, poshtë. Kër e këm pa unë në fshatësin se ishtë trezu me thmi, me gra, me pleç, me nuk kishmet njeri, mrende, po këtë në rica këshin dalë. Thash këtu pa ndodhë, thash ma malë, dhe sop unë thash i plagosë, thash këtu. Erdhë të shpia, re këtu në shpia kam ndua bjeri që u plagu. Shkova në shtab atje, kryesia që tu i shkon ati, shtabi i shkon ati, ushtria ati i shkon, ishe pas që ishim bo marak shumë kejt. Ju forë, thash qëtësi me bo, thash, u bo, s'kemi me bo. Unë jëmë krenar në ere, se shatime ka ndeshën kejt, rinia ka ndeshë kejt, cute ka ndeshët, mësus të ka ndeshët, eraj ka ndeshë kejt. Ridvani e deshti përveç dhe thot që e deshti popun, që e deshti kombin, e deshti dhe lirijen. Mirë për të fatë kërë, dhe thot, ra dëshmonë në te gurët e bujë. Populata shqiptare, sajane, ka përjetua shumë keqë, shumë një tajike, sepse ndodhe një njëri që e në shkujti pacën, por nuk mundi takzej pacën, për të i frëndëru vepreve të punës ati ne sot dhe kemi një njëri dhe erdikun, por duhet punu me më të qërë që ti arrim të gjitha ati ideal të cilin a i në mësoj të të ndjekve rrugën e ti që dherë në fund të afitojnë këtë liri. Me vrasjen e komandant Leshit u vran edhe bisedimet e shqiptarës sërbe humbën, jo vetëm shqiptarët e luginës e Preshevës, por humbën mbarë shqiptarët. Pjesë marja masive qytetarëve të luginës e Preshevës dhe të viseve të tjera shqiptare në varrimin e Ridvan Qazimit më 25 maj të vitit 2001, njëkohësisht prehu dhëmjen dhe respektin për këtë atdhetar e luftetar të lirisë. Në shenjë nderimi për veprën e komandant Leshit e sidomos për kooperimin e tij me faktorët ndërkombëtarë gjatë luftës dhe negociatave për zgjidhjen paqësore të problemit të luginës së Preshevës, familjen Qazimi e vizituan dhe i shprehën ngushëllime mira qytetar nga të gjitha viset etnike shqiptare, si dhe diplomat e ushtarak perëndimor, në mesin e të cilëve edhe diplomati amerikan Sean Sullivan. Tell me in a very brave son. Shqiptarët, jo vetëm luginën e Preshevës, por edhe më gjërë, do të kujtojnë me krenari Ridvan Qazimin, komandant Leshin, veprën madhore të ti për një të ardhme më të ndritshme të popullit shqiptarë.